Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Filoni të hani këto ushqime qdo ditë dhe do të përmirësoni shikimin tuaj 100%. Syt nuk janë vetëm dritarja shpirti tuaj, ata janë dritarja me të cilën ju e përqafoni botën. Nëse nuk hani mjaftuashëm nga këto ushqime të cilat, Janë të mira për sytë tuaj, ju nuk do të shikoni shumë dhe stigurisht do t'ju shfaqen edhe probleme me shikimin. Fatë kestirë janë të ndjeshëm dhe e faktorve të caktuar të mënyrës dhe jetestës të tila si. ushqimi i dobet, pyrja duhanit dhe shpenzimi i tepërt i kohës për para një ekrani. Ata gjithashtu janë të prirur të përkesohen dërsa plakemi duke e bërë më të vështirë ledzimin, drejtimin, punën, lojën sportive dhe përfshirje në hobi të preferuar. Shikimi nuk është diçka që dëshironi të humbisni, bisni, qëfar ndikon në shikim. Shikimi i syve është një senë si që muar, që rral mund të rikthehet pas të jetë zhdukur. Shka që të më të zakonshme të shikimit të dobët përfshinë, Degenerim makular, katarakt, glaukom, retinopatia diabetike e cila shkaktohet zakonisht nga diabeti, lëndimet në sy, defektet të lindjes dhe pamja do bët karakterizohet si humbja e mprektësti së shikimit, pamundësia për të parë qartë objektet, në pamundësi për të parë një zonë aqë të madhe sa një person personi shëndechëm, pa për të parë dritën, vizion i dy fisht, shtërëmbërim vizual, vështjërsi perceptuese, qdo kombinim i këtyre shenjave dhe këtu do të gjeni disa nga ushimet të cilat janë të nevojshme për të ngrënë në mënyrë që ju të shikni më mirë. Karota, lakra, patate të ëmbla, speci kuqë, mango, qumshti, salata e gjelbër, pjepër, bizdele, kungull, domate, spinaq, pjeshk, kajsi dhe lakër e gjelbër. Okulistët rusë me sa duket kanë gjetur një zgjidje se si të përmjërsohet shikimi, pa që nevoja të përdorësh syze ose lente. Dy kirurg në rusi, kanë gjetur një recetë për të përmjërstuar shikimin të cilët ja rekomandojnë qdo pacienti që ta përdor për parës të ta aplikojnë kirurgjin. Për bërsti që do t'ju duhen janë 100 gram arat të grimcuara, 300 gram mjalt, 3 dhe në 4 copë lëng limoni. Metoda e përgatitjes, gjethet e aloe verës t'i vendosni, në një en me uj e cila ka temperaturën e dhomës dhe më pas shtoni për bërstit e tjerë. kura duhet të qëndroj në frigorifer për 10 dheri në 12 dit. Këtë kur duhet ta konsumoni 30 minuta para se cilit vak 3 her në dit dhe kura duhet përdorur dheri në momentin që ju e kuptoni që shikimi juaj është shumë i kthjellët. Alo e verën mund të ta përdorni dhe për shërimet të tjera fantastike të shëndetit. Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndëstojnë, i lachet e përshkruar nga mjeku. prandaj ndaj para se të provoni këto receta të mjekësis alternative ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Një djetë e shëndechme siguronë lëndu shqyës e thelbësore që ndihmojnë të mba një tuaj të shëndechëm. Për shembul është e njohër se vitamina A është thelbësore për shikimin dhe për mungesën e saj mundet që të stjelë pasoja. Studimet kanë treguar po ashtu se vitamina C, vitamina E, beta-karoteni dhe gjithashtu lutein mundë që të ndihmojnë në zëvogëlimin e reziku të degenerimit makular të përparuar të lidhura me moshën një shkak kryesori verëbëris të këtë moshuarit, sa kaq acidet indyrore omega 3 munden që të ndihmojnë në mbrojtje e syve nga degenerimi i retinës, sigurisht është të rëndëstishme që të theksohet se studiuesit përdorën sa si të më dha të lëndove ushqyese në këto studime, të njashme me ato që mund të gjeni në shtesa dietike të formuluara apo qërisht, këto ushqime janë të larta në një ose më shumë nga këto lëndu shqyëse që mbrojnë sytë tanë. Karotat Konsumoni sa më shumë karota, pas të ato stigurojnë vitaminën A dhe pararendës të nësaj, beta-karoten, A vitamina A është thelbësore për shikimin, sepse ajo është e nevojshme për të formuar rodopsin, e cila është gjithashtu një përbërës dhe protein që thithë dritën në retin. Vitamina A është gjithashtu e nevojshme për funksionimin normal të kornes dhe membranave të cilat të rrethojnë sytë tuaj. Karotat janë gjithashtu të pasura me kalium dhe fibra, ndërsa janë të ulta në kalori dhe pëthuese pa i ndyrë. Portokaj Portokajt janë të mirë për shikimin të uaj sepse janë një burim i shkëlqyër i vitaminës C, e cila u përdor në studimin e së mundjeve të styrit të lidhur me moshën. Vitamina C është gjithashtu një antioksidant, dhe truri unë ka nevoj për të. Por të kaj do të bëjnë më shumë, se sa mund t'im bajnë në sytë tuaj të, të shëndechëm. Kush ka sytë të thatë dhe të ndjeshëm, duhet që të evitoj përdorimin e lenteve të kontaktit së të e përkejsojnë gjëndjen e syrit. Këto këshila mund t'i mirë një shumë mirë edhe nga mjeku juaj. Gjdo person i cili vendos të mbaj lente kontaktit duhet që të këshillohet me mjekun për të bërë një mini praktik mbi mënyrën e përdorimit të tyre. Lule shtrydhet Lule shtrydhet janë po ashtu të mbushura me vitamin C kështu që mund të ndihmoj për të mbrojtur të rstytuaj nga së mundjet lidhura me moshën. Lule shtrydhet janë të pasura edhe me folate, një vitamin B dhe fibra. Patate të ëmbla Patate të ëmbla janë gjithashtu të pasura me vitamin A, beta-karoten, kalium dhe fibra, ashtu si edhe karota. Kështu që ato janë të mira për shëndetin e syve sepse përmbajnë. Beta-karotenin dhe një kohësisht edhe spinaci është një tjetër produkt. Spinaci është i lidhër me shëndetin e syve sepse a i përmbajnë lutein, e cila lidhet me vitaminën A hulumtime të regojnë se njërzit të cilët hanë perime me gjethe jeshile të pasura me lutein mund të kenë një rezdik të zvogëluar të degenerimit makular. Spinaci ju jep hekur vitamin A, folate dhe është shumë i ulët në kalori. Arrat Arrat janë të mira për stytë tuaj sepse ato përmbajnë vitamin E dhe një stasi të konsiderueshme të acidit alfa-linolenik, e cili është versioni bimori acidit induror omega-3, arat janë gjithashtu të pasura për me zinc dhe mineralet të tjera plus vitamina komplekse B. Peshku, salmoni është i mirë për sytë të shëndechëm, sepsa i përmban sasit të konsidërueshme Ta acidit yndyror omega 3 më shumë se qdo lojt tjetër peshku apo prodhime të detit. Gjithashtu studimet tregojnë se njërësit të cilët kanë një konsum më të math të këtyre acideve yndyrore mund të kenë më pak të njarë që të vuajnë nga styt e thatë. Mirë po parës të të provoni këto recetat të mjeksis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjekon të uaj, nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!